Tashmë në 6 muajt në vazhdim, në krye të Bashkimit Evropian do të jetë Italia, një shpresë e madhe për shqiptarët në mënyrë që vendi ynë të përparojë sa më shpejt drejt rrugës së integrimit evropian. Përmbajtja dhe prioritetet e agjendës italiane në krye të Bashkimit Evropian për 6 mujori në vazhdim u detajuan sot në një konferencë të përbashkët këtu në Tiranë mes ambasadorit italian në vendin ton Massimo Gajani dhe kryetarit të delegacionit evropian në Tiranë zoti Clive Rumbold. Italia siguron prioritet zgjerimi i Bashkimit Evropian, vëmendje veçantë vendeve të Ballkanit Perëndimor. Mesazh ky i përcjell nga ambasadori italian Massimo Gajani, i cili e cilësoi si një augur të mirë për presidencën italiane marrjen e statusit kandidat nga Shqipëria, ndërsa kreu i delegacionit Bashkimit Evropian në Tiranë, Clive Rumbold, e cilësoi 6 mujori në vazhdim si periudhë shumë të rëndësishme që Shqipëria të rrisë nivelin e dialogut me Bashkimin Evropian, por siç tha ai, do tjetë këshili dhe përparimi i Shqipërisë ai që do të vendosë, duke nënkuptuar kozgjatjen relative për hapjen e negociatave. Teksa u ndal tek prioritetet e agjendës italiane, ambasadori Gajani theksoi edhe një herë se rritja dhe punësimi për të krijuar një ekonomi inteligjente në Europë janë politikat kryesore të vendit fshinj në këto 6 muaj në krye të Bashkimit Evropian. Presidenca italiane në këtë 6 mujor është një hap shumë i rëndësishëm për Shqipërinë, për të rritur nivelin e dialogut me Bashkimin Evropian. Por ai që do të vendos është Këshilli Evropian dhe padyshim përparimi i Shqipërisë në përmbushjen e 5 prioriteteve. Marrja e statusit kandidat të Shqipërisë është një augur i mirë për presidencën italiane. Politika e zgjerimit të Bashkimit Evropian dhe vëmendja e veçantë për Ballkanin Perëndimor do të jenë prioritet për presidencën italiane në Bashkimin Evropian. Një pikë e rëndësishme ku do të fokusohet politika që do të ndjekë Italia në këtë 6 mujor do të jetë rritja dhe punësimi për të pasur kështu një ekonomi inteligjente për Europën. Dy zyrtarët e lartë e vlerësuan statusin kandidat të Shqipërisë si moment rëndësishëm për ekonominë e vendit tonë, pasi sipas tyre, statusi rrit besimin e investitorëve të huaj për të zgjedhur Shqipërinë. Statusi kandidat për Shqipërinë është një sinjal i mirë për investitorët dhe Shqipëria duhet të krijojë kushtet e duhura për këtë qasje me interes për vendin. Ekonomia e një vendi gjallërohet nga investimet private, të cilët tashmë që Shqipëria është vend kandidat, do të kenë më shumë besim sepse shohin që ky vend po lëviz. Vëmendja për vendet e Ballkanit Perëndimor duket se do të konkretizohet më shpejt nga ç'mund të mendohej. Në fund të këtij muaji, kryeqytetet e Ballkanit Perëndimor do të vizitohen nga ministria e jashtme italiane, e cila në Tiranë do të jetë në datën 25 korrik. E teksa po fliste për vizitat me mesazhe pozitive, ambasadori italian nuk la pa komentuar edhe vizitën e paralajmëruar të kryeministrit Edi Rama në Beograd, sipas tij një hap i rëndësishëm.